Në mendimin tim, ky është vërtet një lajm shumë i mirë që ja vlen të përshëndetet. Kjo do të thotë që Shqipëria është një partner serioz i NATO-s, një vend që ja vlen të besohet, pa i jepet dhe ky hap plus për të që do të shtojë infrastrukturën e NATO-s për sa i takon kryerjes operacioneve, përgatitjes, stërvitjes, policimit ajror e tjera si këto. Dashi pa dashi aty kthehet në një qendër ku do zhvillohet ekonomia, boll njerëzit që do të punojnë atë bazë, do të lëvizin transporti, atje do të konsumojnë njerëzit, si duket dhe situata gjeopolitike e donte që vendimarrja të ishte për të modernizuar baza ajrore e Kuçovës, që ne na bën derë. Po dhe në kuptimin ushtarak o strategjik, është një pozicion i favorshëm në mes të Republikës Shqipërisë, të jesh një vend me një bazë ajrore taktike të NATO-s, vetvetiu të arrit të paun edhe në kuptimin e projektimit të sigurisë edhe në rajon. Pra, Republika Shqipërisë ka dhe një bazë taktike ajrore të NATO-s. Kjo në vetvete shton siguri. Po nga ana tjetër, patrullimi ajror që bën NATO për gjithë territorin ose hapësirën ajrore të vetën, mbulohet në mënyrat të ndryshme. Në momentin që ne flasim, policimin ajror, patrullimin ajror e bëjmë së bashku me aleatët, ose na e bëjnë aleatët, për faktin se ne nuk kemi më avion me krafik, dhe ajo bëhet në sistem rotacioni, diher nga Greqia, nga Italia, dhe dal nga dal do të shërbej kjo bazë taktike ajrore për të nisur avionët, për të nisur e për të ullur nga kjo bazë, për të kryer policimin ajror. Çka do të thotë siguri e shtuar? Çka do të thotë një nisje dhe një platformë e mirë për të rizhvilluar avionët me krafiks sërish në Republikën e Shqipërisë.